Pyta. Sot zirë dhe mbyllim bashk. Faleminderit. Si gjithmonë, sot zirë Kiriaqi. Kemi kohë parë që në ndorë. E di, po ka qenë se ka qenë Covidi. Një sage e trishtoshme për shqiptarët. Me i dhe atë sot zirë, maratonën në ndërprenë. Pa, pa. Pra nuk ka ndodhur asnjë maraton që nga marsi deri tani apo? Absolutisht jo. Zero. Të paktën për veten time që kisha bërë prognozat e mia. Po atëherë sot ti më fal. Për çfarë dreqin je këtu sonte? Un jam sot tu. Për disa s'ka ndodhur asnjë maraton. Ja, po s'ka, po ne të dy bashk folëm. Dhe ne mos e shfolëm ne, publiku do ta di pse je ti sonte këtu. Un jam këtu sot për të paraqitur një mënyrë tjetër jetese. Mos. Pa vrap. Me vrap pra. Me vrap. Edhe se njerëzit pa vitën. Është një mikrosfide imja në këto 6 muaj pandemie, të një situata krejtësisht asimetrike, njerëzore, psikologjike. Të gjitha brenda janë aty, se kemi thënë edhe në Skype, në nga muaj mars-prill kemi qenë të dy bashkë. Kemi qenë në Skype. Gjatë gjithë kësaj periudhe që u mor vendim botëror që maratonës do ketë, stërvitja, unë rradh parë, stërvitja nuk e bëj për maratona, unë stërvitja e bëj për... Për qefin thonë? Vrapit drejt vetës, që ju e dini shumë mirë. Ajo është afishe. Ajo është afishe, dhe unë gjatë gjithë kësaj periudhe, me një vullnet të sakt, titanik, ja si që shikoni dhe ke fotot. Ku jetë tani këtu sot dinë? Këtu jam në pjesën e kodrave të Tiranës, ke lapidari, në pyll. Këtu jam në bregdet, këtu jam në pjesën e rrugës me asfalt që të qonë për në picall. Do më të të gjithë ditët, 6 muaj sërvitje, në pyll, në asfalt, me bicikletë. Tu janë nga të rrugët, rrugisët dhe e lapidarit. E lapidarit, si, për është, janë venet mrekullushme. Mërë papana ato. Po t'i gjo, ati ka sa qenë, nuk e frikë ka qenë? Po, ati qenë janë, shiko, ne kemi diskutu i serin e qenëve. Qenët, po i nga smohet, nga smohet, po si nga smohet. Jo, më të turë nga në njerë, kërëtë këpër. Ka rase, varë qa qenë shenë, po të mëllën ato rrugë që janë të janë të zbut, nuk kanë nevoj farë. Jo, po se të kuj, po janë të zbut, nuk kanë lidhe farë me ne ato. Unë më duash, kur jetë e lapidari, ti fillon nga lapidari vrapën, apo përfundon të lapidari? Jo, unë filloj poshtë, unë vrapën filloj ke komune e Parisit, gjitëm ke pjesa e mrapme, dalë ke lapidari, bëj një qikpushim, bëj ushtrimë dhe zbrez për në picalë, pasaj në asfalt. Në zbrez sa u, kjo? Ja. Ja, po kemi nga krau i komunës Parisit, janë dy... Kur është komune e Parisit, në plakaron të liqeni thatë? Pa liqeni thatë, po. Futëm aty lartë, edhe një gjitëm lartë në... Se ka dy, që ka në asfalt, ka dhe në pëllë. Asfalt është nga Sauku që thotë kjo. Bravo. Kurse pëllë është nga krau i komunës Parisit që del ke gjamia, është gjamia ke kopëgjë botanik. Dera ty është me asfalt, pasaj futësh në pëllë edhe atë ka deri ku shkonë. A, dakord. Kështu që... Të e zhruka dhe të nëzira të lartë. Kështu që në gjithë të këtë... Me pasaj një sekundë sotinë, momenti që jetë e lapidari, vla. Po. Prit pak, në brindër të lapidari, dhe pasaj mërë majtas. Jo, kur gëjë ke lapidari, zbret poshë për qëku në picall, qëku në picall, edhe ezën gjithmonë asfalt. Jo në asfalt, jo, unë them për atë rrugën tjetër, vla, që është majtë kodrës. Po pra. Kjo është një rrugë që të nëzirë pasaj të rrethërtullimi të gutë poshtë. A, tjetër, është nga krau tjetërej. Është nga krau, a i krapo themu, pra. A i të zirë këtë tegu poshtë, që i kalonë në përmjet një... Lardë kodër, që janë ca rrugë të pashtruora, pashtruora, po janë rrugë originale... Rrugë originale, po bravo. Të vjetër. Ke pasu që kalonë të kështinë nuës ati ishtë deputete, ma më... Mbra pashpis nuës, ke pasu që atë vilin që është majtë kodrës. Atë itinerare, bënd t'i shpesh, va? Po, shpesh gjithmonë. Sa ishtë itinerari pa para, ishtë një brekuri pa para. Ja të them një nga itineraret më interesante. Këtu jam atë migu... Ja dhe kjo ishtë deputet i lësi, si e ka eme? Flamur Qele, me këtu. Ke vrapumet e. Flamur Qele ishte eme. Kjo është periud, këtu jam vrapimin dhe periud zdimrit. Në dimrë ke qëmë tu? Dhe në dimrë. Jo, ta shikë, të gjitha këto kanë ka 6 muaj sërvidje jo intensive, të kuptohemi gjithmonë. Vrap ecje, jo për të përgatit për gara, sepse do të keni gjo parasysht atë dëgjojnë dhe dëgjusit, teleshikusit, që stërvitje intensive konkludon kur ke një gara maraton, do të stërvitës regullisht. Për dersa çështja e maratonave në bot është asfiksume, ta shi po del një qik, do të them më vonë, që po delin sa kërëqytetet që kanë dërmënd të bëjt. Si bëjnë maratona, më të bëjnë me distansë, po, që problemi ka? Ta shishish në të shi, ka maratona, për shumë, do botë maratoni Prishtinës, do botë më një virtuale, do më të vrapojnë në Shqipëri, do të të hapi si kur e aty. Budolli që ko? Janë gjërët, ta shi, rralë maratonat që do bënë, unë e konfirmu në maratona Athinës, në datën 8 nëndorë. Si do bretë në Athinë? Pa, ta shi presim. Me 8 nëndorë jam i 22 km. 22 ajo.
në datën 17 shtator, kryeministri grek do mbaj një fjalim leksion për të përcaktuar që do bëhet maratona e Athinës apo s'do bëhet. Kuli. Datë 17 shtator. Kiriakos, Kuli. Kuli. Kiriakos. Edhe ai do flasë për këtë. Është dhe maratona e Salonikut, ndërkohë është maratona e Shkupit me 4 tetor. Në të gjithë rastet e tjera, çdo tentativë që mund të bëjnë njerëzit, maratonat janë shumë të kufizuar. Për shembull në Serbi janë bërë disa gara që mund ato kaftu, po unë s'mund të shkoj nëpërmjet pika kufitare me 100 andralla. Kmerr, kmerr. Edhe mosha ime etj. etj. Edhe në Athinë pra tani duhet të bësh atë. Athina ka një rregull të tillë sepse Athina ka dy mënyra, ka një mënyrë me avion që mund të shkosh duke bop të ta bosh analizën që do ta bosh, pagosh ato 100 euro sa është dhe nuk ke që të tërë 7 ditë në karantinë. Do të bësh me makinë të mbajsh atë. Me makinë mbajnë atë nga kufiri. Urdhon. Që se nuk e dokumenta si do ikësh në Greqi atë. Kam konfirmimin e maratonës Athinës, më është konfirmuar. Se në njëri thotë qeri, pra. Ja, është e konfirmuar. Ja, është e konfirmuar, me ta. Shë lesë e kam zgjedhë të gjona, unë i kam mëllë. Dhe i kam morë në mësatë grejë, kam morë lënë në mësatë grejë, është e mëllë me. E pra, të marë lejë. Më falë, unë jam profesorës i Shqipërisë dhe i Tiranës, i vrapoj, a të ju thotë i diqka së tiri. Maratona Athinës vjetë ka qenë 50.000 veta. Si vjetë janë 10.000 veta. Ne jemi regjistruar, me që përjapim të temë muabetit, se s'kemi për debatu. Jo, më që debati, bëjmi që një ajta. Unë jam regjistruar në maratona Athinës në përmjet një Po, në përmjet një miku tonë, Sokol Gjokës... E mbyllim sotiri janë 3 minutët e fundit. Vrapus në, më falë, vrapus në Greqi, i klub Salonikut, i cili nga ka regjistruar neve, dhe po e thëmë që ku shë regjistru, në dërmjet të është regjistru dhe miku im në Göteborg, Suedis, shpendi famshëm që ka qenë vjetë që përshnetëm dhe vajzën e familin, e përshnetë në Göteborg shpendin, a i është regjistruar bashkë me mua, A i do njësën nga Göteborgu në Athinë, unë do njësën nga Tirana në Athinë, me dokumentacionet të regullta, nuk ka punë, nuk përshkoj për punë. Unë jam në Marokana... Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi kjo. Êshtë një regullë të t'jesh rezidentë, pra du t'kesh të letrat që të dëllëmë. Ata të t'imorë në amasatë greke të gjitha, unë sepse jam profesusë i Shqipërisi, për do bëjë garë. Pra sot tirë, para së të mbyllim, bla. Ti sot ke ardhë për të në kujtuar, që në datën... 4, tetor, është maratonë e Shkupit. Ja, e para fare cilë është, 4 tetori. Tetori, maratonë e Shkupit. Shkupit. Një. Të konfirmume. 22 kilometra. Jo, unë do vrapoj 21. 21. Pas 4 tetori në Shkup, shko në? 8 nëndorë është maratona e Athinës. E Athinës është 8 nëndorë, 22 kilometra. Dhe me 28 nëndorë, se u shtyrë gjitha të marë, është maratona e Salonikut. E Salonikut. Janë dy maratona gigante, me cilët qeveria greke po merë... E Salonikut është 22? 22 dhe 21. Pyta. Ti do bëjë 22 në Selan? 22. Kështu që e gjithë kjo histori, se desha të dalë ke vullneti, ke karakteri im tolerus dhe jo qaraman, 6 muaj të pandemis, unë kam dalë për ditë, kam vrapu, mre në regullove, edhe nga njerë edhe më qefta sa ne, sepse policët edhe të konfondonin nga jerë, me gjithë të unë kam dalë, kam qenë publik, jam servitur, i kam publikuar në Facebook, apur që kam bërë dhe nxjerë konkluzionin që stërvitja, ushimi rregullt, stërvitja rregullt, mos fiksimi ke kjo smunje e llatashme që ka përfshirë gjithë botën, të bëjnë që të bjetosh e të jesh normal siç ke qenë, vetëm i mangësi që s'kemi bërë gara të cilat janë pasioni jonë. Por stërvitjen dhe dashurinë për vrapin edhe për gjithë ato gjëra 6 muaj, për 6 muaj kam bërë rreth 2300 kilometra stërvitje. Dhe 400 kilometra me biçikletë. Duke kështu dhe pjesën e plazhit që kam qenë tashi, kemi bërë notë të gjitha, kam vrapur në breakdet, kam bërë biçikletë, kam vrapur në kodi dhe unë kam bërë një jetë personale atë që njeriu do të bëj sot për të pasur shëndet të mirë, për të pasur shoqëri të mirë, për të pasur familje të mirë dhe nëpërmjet kësaj studio kaq spektakolare që unë vi gjithmonë, duke të falendëruar ty natyrisht dhe gjithë grupin që na xheron, njerëzit të shfrytëzojnë rastin të merren sa më pak ato veprimet e kundërta që bën, që mblidhen bashkë, grumullohen nëpër kafene, të stërviten, të dalin, të frekuentojnë plazhet, të notojnë, të jenë të qetë. Çane. Mos Are dio. Kam një surprizë për Sotirin. Për Sotirin? Po. Kam gjetë një fotografi të Sotirit para shumë vitesh. Po që më fort le se nuk dëgjosh. Kam gjetë një fotografi të Sotirit para shumë vitesh, edhe do shohësh diferencën. Në vitin 95 që isha mikropolitikan. Ah, ku ishte si Joshka Fisheri, që ishte ministri i jashtëm atëherë gjë. Ja. Pyta, shikoj. Vitin 95. Me këtë dhe mbyllim, mos fort fare. Vitin 95, shefi i administratës Partisë Demokratike Shqiptare deri në vitin 2000,
Shizi kam qenë në vitin 95, e dini u pse, sepse e gjithë hëndra e qeveritarëve është ajme dhe pim të kënoqemi. Kurse e kundrë, Göteborgi Suedis vjet elegancë e plotë. Slim fit, slim fit. Ja. Jo, tipo më kupton drejt mu se edhe ti ashtu ke qenë. Unë kam që më kejse të një, ti e mirë. Edhe ti sot je simbol, edhe në durë si kalova, më fëpujt në sa njësit njohin, pa Ariani ku është, Ariani është pas me e thësh, po për vjenë. Edhe të përshifshin. Gjithmon pas në kjeri. Përshifshin, se këto nuk uptojnë që vrap është imaginat, ka, i kemi bo këto më vete. Ne, do më këto gjash muni i zjedhe me shumë kujtës. Se nuk uptojnë që vrapi është, e, vrapi është gjithë shka, përfshi dhe eros. Natyrisht. Po këtë mos e thua shumë njerëz që nuk e kuptojnë. Atë jo, po vrapi është një narkoz maramëndse. E dim ne et cetera et cetera. Së diron. Po. Pra tani ne i bie takohemi, nuk ja vlen ndoshta që takohemi ja, për çdo maraton. Unë erdha vetëm për të. Jo, jo, e para për të na thënë se si ti ndryshe ka shumë njerëz të tjerë, kaluar. Absolutisht. E kaluar thuaje gjithë moment vështirë, disa mujor. Duke vrapuar, dhe unë këtë e di se të kam parë, dhe dyta për në kujtuar që në 4 tetor, në Skopje maraton. Skopje. 8 nëndor maraton Athens. Në? Athens. Kur? Në 8 nëndor. Në 8 nëndor. Dhe me ishte 8 nëndor, Athens? Thessalonikis. Pale Aleksandri Madh. Aty me flamurin shqiptar gjithmonë. Vetëm t'i them edhe gjë tjetër, të vogël fare. Aman të lutem shpejt. Shkurt fare. Problemi është u i thjesht fare. Unë vrapin e bëj për dëshirën time, për pasionin time. E kemi thënë këtë, po çdo më thua është re. Të re. E reja është Sotiri në gush mushi 74 vjeç. Mos. Pa e mushë. I mushë në gush 74. 74 dhe do vazhdim vrapojmë. Çfarë thua? Edhe... Mushë. Dërmëtare, kemë bush 74 vjeç në gusht? Po, në gusht. Por mos e tirë një sekondë, dhe si ka mundësi, mor burë? Po, ka mundësi. Nuk e frikë mos desësh? Po, ne tashmë të vdekur jemi. Një sekondë sa funksionon gjilla, edhe një herë. Pas ka gale. Jo, sa funksionon gjilla, edhe një herë. Pas ka problem fare. Më thuaj çfarë kujt je gati? Tash do të bëj pyetje unë. Jo, prit sekond. Mos u pyetje fare, një sekond mos e prish. Je gati çe? Po, ç'është thotë? Çfarë? 74 vjeç mbushën në gusht? Po. 74 vjeç në gusht. 74 fiks. Dhe nuk e frikse mos desësh? Ne kemi tashmë off pandemi. Spunoj prap mos pyetën sa punoj gjilla sot tir. Çka? Çfarë ke çer pse pikrisht tani pse? Kusht e ka mbyllur pra? E ke gati tani? Bëj një provë. Okej. Hajde. Një sekond. Thank you. I mbushë në gusht 74 vjeç. Po i mbushë. Dhe nuk e frikë se mos desësh? Po ne tashmë të vdekur jemi. Of. Çu mbaron me kjo emision për sonte, zoja zotrinë?